Të nderuar qytetar, të nderuar qytetar, koleg deputet në këtë sal, persona të cilët e keni ndjekur çështjen e inceneratorëve pa fund gjatë muajve të fundit, pa ajo që është më e rëndësishmja, kolegëve të Partisë Demokratike, të cilët me kurajo, me integritet, kanë 5 vite që e denoncojnë këtë aferë, më lejoni që t'ju prezantoj punën që Komisioni Hetimor ka kryer gjatë 4 muajve të fundit, që nga fundi i tetorit me vendimin e kuvendit, si zonja Nikola cilësoi. Në shkurtin e vitit 2018, në këtë sallë, Partia Demokratike ftoi në interpelancë ish ministrin e infrastrukturës dhe energjetikës Damian Gjiknuri, sot sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, për të debatuar mbi atë që sot njihet si afera inceneratorve, që buxhetit të shtetit i kushton plot 430 milion euro. 4 vite më pas jemi në këtë sallë duke diskutuar raportin e Komisionit Hetimor. Një pikë rëndësishme e denoncimit që Partia Demokratike ka bërë vazhdimisht, pa u shkëputur asnjë ditë që nga dita e parë kur kjo afer filloi me inceneratorin e Elbasanit. Një provë pa kontestueshme, një angazhimi serioz që ne si opozitë kemi ndaj kauzave, ndaj çështjeve dhe se nuk trëmbemi, as nuk kërcënohemi, edhe kur sulmohemi publikisht nga qeveria ose nga tentakulat e saj në media e kudo. Që nga tetori i vitit 2021, në kryesinë e kuvendit Shqipëris janë zhvilluar rreth 20 seanca mbledhjesh përfshirë dhe seanca dëgjimore të 41 dëshmitarve për t'i ofruar shqiptarve një panoramë të qartë se si kjo majorancë dhe qeveria Rama kanë operuar me paratë e buxhetit shtetit nga viti 2014 e në vijim. Sot në një raport të plot që është përgatitur nga kolegët e Partisë Demokratike, i mbështetur nga një grup ekspertësh ligjor të ekonomisë, të auditit, të mjedisit, të fushës e energjisë, prej pothuajse 120 faqe, por mbi të gjitha e qytetarëve të këtij vendi, unë besoj që do të shohin se si është zbatuar një aferë financiare korruptive në kurrizë shqiptarëve me taksat e tyre që të pasurohen 3 individ me lidhje të ngushta në qeveri. Kjo me pak fjalë është historia që ka ndodhur me këtë koncesion, po është historia që ndodh me çdo koncesion e me çdo aferë publike. Thjesht kësaj radhe ne patëm mundësi që ta faktojmë edhe nga dëshmitë e në punësve civil, e qytetarëve të thjeshtë, e sipërmarrësve, administratorëve të kompanisë, e sigurisht edhe nga atyre personave politik, padije e cilve, ose mungesa e njohurive e cilve, ose harresa e cilve, besoj që i dha shumë qartësi opinionit publik se çfarë ka ndodhur. Mbi 60 orë dëgjesa publike, qindra dokumenta që janë një pasuri e madhe, jo vetëm për prokurorët e SPAK-ut, por për çdo që dëshiron të kuptoj sadopak përfshirjen e Këshillit Ministrave nga i pari tek i fundit në një aferë që e bën shkeleshko, sepse menduan ashtu siç mendojnë gjithmonë, siç mendojnë çdo herë, se nuk do t'i kap drejtësia, si janë të paprekshëm, si janë të pamposhtur, si janë arrogant, se nuk pyesin për ligjin, se mendojnë se janë mbi këdo. Qëllimi ynë kryesor me krijimin e këtij komisioni hetimor ishte të bënim të qartë me prova dhe fakte për qytetarët e Shqipërisë atë që kemi denoncuar prej vitesh. Kryerje në një krimi shtetëror të vjedhjes parave shqiptarve me anë të vënjes në dispozicion të institucioneve qeveritare në nivel qendror dhe lokal, një grupi individësh që me duar në xhepa, pas një kapital, pas një historik financiar, pas një njohje me procesin e menaxhimit të mbetjeve, erdhën dhe ju dhuruan 3 projekte me vlerë 430 milion euro. Këta individ kishin për detyrë të zbatonin vetëm një detyrë, të merrnin përsipër arkëtimin e parave nga buxheti i shtetit për veten, kompaninë e tyre dhe më tej këto parat t'ia shpërndanin përfaqësuesve të qeverisë. Këta ishin ata që krijuan skemën më të madhe mashtruese dhe korruptive zbuluar ndonjëherë në Shqipëri. Kjo skemë kishte si qëllim vetëm përfitimin e fondeve publike, mos ndërtimin e inceneratorëve në mënyrë që të mundësohej vjedhja galopante e parave të shqiptarëve. Qëllimi i këtij grupi strukturuar kriminal dhe këtu citoj kodin e procedurës penale, për qëllime të kodit procedurës penale dhe qëllime ligjore, të gjithë personat e përfshirë në këtë aferë quhen grupi strukturuar kriminal dhe këtë i kemi kërkuar dhe SPAK-ut që ditën e parë të hetoj këtë grup të strukturuar kriminal, është i përbërë nga nivellet më të larta të qeverisjes qendrore, të qeverisjes lokale, po njëkohësisht dhe stafet në varësi tyre,
pa dyshim me mbështetjen jo vetëm politike, por dhe ligjore, të kryeministrit e të gjithë qeverisë. Nga kryetarët e bashkive të përfshira njëkohësisht dhe institucionet që kanë lehtësuar procedurat, kanë mundësuar zbatimin e skemës, kanë mbyllur syt, kanë shkelur ligjin, kanë harruar pozicionin dhe kanë firmosur edhe ditë diel, kanë firmosur, i kanë nxjerr nga shtëpia ditë diel për të firmosur, të gjithë ato janë përgjegjës. Afera masive financiare rezulton se është mbështetur në dy shtylla kryesore. Përfitimi i kontratave koncesionare nga kompani të lidhura ngushtësisht me njëra tjetrën, pa përvoj, pa aftësi financiare në shkelje të procedurave në hartimin, miratimin dhe zbatimin e kontratave koncesionare, dhe së dyti, përdorimi i fondeve publike përmes një skeme pastrimi parash për të nxjerrë këto fonde jashtë vendit, apo duke kryer pagesa me kompani fiktive si dhe kompani që zotërohen nga të kërkuarit në arati, Zoto, Gugallja dhe Mërtiri. Zanafila inceneratorve do të ngjante më e pakuptueshme nëse në këtë pjesë të analizës nuk do ndaleshim se kush janë tre kompanitë që iniciuan projektet në Elbasan, Fier në Tiranë dhe mbi të gjitha kush janë pronarët e këtyre kompanive. Fakte, dokumenta, dëshmitë tregojnë se në fakt janë i njëjti grup njerëzish, pavarësisht si ja vendosin emrin kompanive. Formalisht, pronarët e inceneratorve janë tre, Mirel Mërtiri, Klodian Zoto dhe Stella Gugallja. Por e vërteta është se krye pronari inceneratorve është shtetasi Mirel Mërtiri. Ndërsa shtetasi Klodian Zoto është vartësi ti, shtetasi Stella Gugallja është bashkëtuesja e ti. Megjithse ky shtetas herë përpiqet që të fshihet mbas kompanive holandeze, ose malteze, ose italiane, ose çfarë do lloj kompanie tjetër shqiptare, ai është personi kyç në këtë afer. Mirel Mërtiri, një person me të shkuar dyshim dhe pa ndonjë sukses, absolutisht asnjë sukses në sipërmarrjet e tij, papritur u bë personi kyç në një nga bizneset më fitimprur se kudo në botë. Ai pati idenë brillante që t'i propozonte ministrit Lefter Koka ndërtimin e tre inceneratorve, dhe ideja e tij jo vetëm që u gjet shumë interesante për interesin publik, po mbi të gjitha institucionet qendrore dhe vendore u vendosën dispozicion të tij për të implementuar gjetjen e shekullit. Ju bën atim bureu i politike, e mbrojtën atë, bën bledhje grupi parlamentar tek inceneratori Elbasanit, i dolën atij në krah sa herë kishte nevojë, i shpejtuan procedurat, shkelën ligjin, i bën pagesat e thesarit, bën çdo lloj gjëje që kjo mrekulli e konceptuar nga shtetasi Mirel Mërtiri me duar në xhepa të zbatohej dhe buxheti i shtetit të vihej në dispozicion të tij. Dhe në fakt, pyetja e drejtë është kush do tashmë mund të ketë ngritur pyetjen se si ka mundësi që shteti vihet në funksion të këtij njeriu. Pyetja është e drejtë, sepse kur lexon akte, dokumenta, dëshmitë, shikon se si funksionar publik që kishin refuzuar me vendosmëri, papritur fillojnë dhe reflektojnë, fillojnë dhe emiratojnë. Shikon se si administratorët, zbatuesit e këtyre kompanive, nuk din ku kanë shkuar paratë. Shikon se si harrohen vendimet e Këshillit të Ministrave, se si shkelet ligji. Përgjigja në fakt e Komisionit Hetimor, Prokurorisë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, e medias e qytetarëve, duhet kërkuar në lidhjet e drejtë për drejta të këtij shtetasi me persona që sot mbajnë lidhje të larta qeveritare. Njëri prej cilëve rezulton të jetë deputeti, ish ministri i ekonomisë, ish ministri i financave, ministri i shtetit për ndërtimin dhe zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj. Faktet që do të paraqesim vijim dëshmojnë për njohjen e vjetër dhe marrëdhënien e konsoliduar midis këtyre dy shtetasve, që kanë fakt nuk është mohuar as publikisht nga Arben Ahmetaj. Një lidhje dhe njohja e vjetër e shtetasit Mërtiri, por veçanërisht e shtetasit Klodian Zoto, është njëkohësisht dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, ish ministri i infrastrukturës dhe energjetikës, zoti Damian Gjiknuri. Dyshi Ahmetaj Gjiknuri duken pra ato që kanë pjesë në këtë mrekulli të transformimit të Mërtirit, një nga biznesmenët më të mëdhenj dhe të fuqishëm në vend. Dhe kjo jo për zemërgjërsi, as për bujari, po për shkak të interesave korruptive dhe financiare që i kanë lidhur këta shtetas me njëri tjetrin. Mundësitë e Komisionit Hetimor për të shkuar në fund kësaj afere vërtet madhe ishin të kufizuara, patën një mbrojtje politike të jashtëzakonshme nga anëtarët e Partisë Socialiste në komision. E shoqëruar kjo edhe me mbrojtjen e jashtëzakonshme nga të gjitha institucionet shtetërore, e shoqëruar kjo edhe me heshtjen e organeve përgjegjëse. Për këtë arsye unë kërkoj sot drejtorit të policisë, drejtorit të përgjithshëm të policisë, të vendos në dispozicion të spakut
të gjitha lëvizjet e shtetasve që unë përmënda më sipër, për të kuptuar lidhjet e vërteta në dispozicion të këtyre personave. Unë besoj që një hetim i plot dhe i gjithfanshëm i organit akuzës pak mund të zbarë të plot interesat që i lidhin shtetasit Mirel Mërtiri, Klodian Zoto, Arben Ameta, Damian Gjiknori, por një kostisht dhe përfajsusit lokal. Një ndim veçanërisht të madhe i vjen spakut në qoftë se fokusohet një kostisht edhe tek lidhjet financiare të këtyre individve dhe përfitimet financiare të këtyre individve. Kompanitë që kanë fituar kontratat koncesionare për ndërtimin e lëndfillit dhe inceneratorit në Elbasan, Fier dhe Tiran nuk kanë pasur ndonjë përvojë në fushën e përpunimit dhe incenerimit të mbetjeve. Kompanitë koncesionare, siç rezulton nga dokumentat zyrtare, nuk kanë pasur as kapacitetet financiare për ndërtimin e tre lëndfillëve dhe inceneratorëve. Vlera operacionalëve të cilëve përllogaritet në rreth 150 milion euro, pa përfshirë përfitimet e tjera nga shërbimi i depozitimit dhe incenerimit të mbetjeve urbane, prodhimin dhe shitjen e energjisë, si dhe depozitimin e dherave të siguruara nga një monopol përmes veprimeve dhe mosveprimeve të qeverisë qendrore dhe asaj lokale. Në dhjetor të 2017, një vendim i qeverisë krijoi një komitet ndërministror të përbërë nga zëvendës ministra që do të ishte hapi i parë për krijimin e terrenit për veprimtarinë e këtij grupi strukturuar kriminal, që si qëllim kishte vetëm që me anë të mashtrimit, duke krijuar situata të pavërteta, duke shfaqur shenja të qarta të korrupsionit në çdo strukturë qeverisë të përfshirë, abuzimit me detyrë dhe pastrimit të parave, i kanë marrë padrejtësisht taksa paguzve shqiptar 430 milion euro. Disa javë më pas nga data e krijimit të këtij komisioni, kryeministri Rama do të mblidhte 5 nga 11 anëtarët e këtij komisioni jashtë kuorumit të domosdoshëm për të marrë një vendim. Unë i kërkoj kolegëve demokratë, ju lutem, e di që ka gjëra shumë të rëndësishme për debatuar, po kjo është puna 4 vjeçare e Partisë Demokratike, kështu që ju lutem, faleminderit. Disa javë më parë, nga dita e parë e krijimit të këtij komiteti, kryeministri Rama do të mblidhte 5 nga 11 anëtarët e këtij komiteti dhe tërësisht jashtë kuorumit domosdoshëm do të merrte një vendim që nuk ka asnjë efekt financiar dhe asnjë efekt ligjor, me vetëm 3 firma të zëvendës ministrave. Kjo në fakt ka qenë alibia e majorancës pas dëgjesave të 41 dëshmitarve që u mjaftuan me një raport prej 40 faqesh. Vendimi i një komiteti që është nul. 430 milion euro janë dhënë me firma të tre zëvendës ministrave me një vendim që është nul, që nuk ekziston, që nuk ka bazë ligjore. I gjithë shteti ka mbledhur tre zëvendës ministra dhe ka vendosur në paligjshmëri, në kushtet të mos shpalljes së emergjencës mjedisore, për të marrë një vendim me pasoja të jashtëzakonshme për buxhetin e shtetit. Fatkeqësisht, majoranca në komision nuk thriti asnjë dëshmitar. Fatkeqësisht, majoranca në komision nuk provoi dhe nuk solli asnjë shkres, asnjë letër. Fatkeqësisht, majoranca në komision dështoi që t'jap edhe një dokument vetëm që të provoi atë që në fakt kanë thënë që në kryetherës që ka një emergjencë mjedisore. Kjo nuk ndodhi, e s'ka ndodhur as sot, e s'ka për të ndodhur, sepse nuk kanë se si të provojnë vjedhjen, korrupsionin, me mungesën e akteve ligjore nga njëra anë, por nga ana tjetër edhe me mungesën por edhe me shkeljen e ligjit. Në këtë frymë dhe këtë logjikë operimi, duke shkelur ligjin dhe duke shpikur procedura inekzistente, nisi dhe procedura inceneratorit Elbasanit. Një procedurë që sipas vetë fjalëve të sekretarit përgjithshëm të kryeministrisë, zotit Agaçi, do të niste në korrigun e 2014-s dhe do të vazhdonte me shpalljen e një procedure të pabazuar në ligjin e koncesioneve. Ministri që sot ndodhet në qeli dhe pret gjykimin e nisi një koncesion negocim pa shpallje që është një procedurë që nuk ekziston në ligj. Pikërisht për këtë procedurë ai sot gjendet në arrest. Pikërisht për këtë procedurë ish drejtori i Agjencisë së Prokurimeve Eduard Ahmeti e këshillonte sekretarin e përgjithshëm Agaçi dhe ministrin Koka ta ndalonin sepse është një procedurë jo ligjore që nuk ekziston në ligj. Pikërisht për këtë procedurë ish ministri Cani këshillonte të mos angazhohen fondet e buxhetit shtetit sepse është një procedurë që nuk ekziston në ligj. Ironikisht në këtë procedurë do ta këshillonin ministrin Koka për të vazhduar me një procedurë në shkeljet ligjit, Damian Gjiknori dhe Arben Ahmetaj. I pari madje duke këmbgullur se procedura është ligjore dhe është shumë e saktë. Mëtej, minutat e mbajtura të proces verbalit të mbledhjes së Komisionit Koncesioneve vazhdojnë dhe rrëzojnë alibinë e qeverisë se kjo procedurë nuk vazhdoi mëtej. Një shteti tërë u ngrit në këmbë
për të sajuar një procedurë pa bazë ligjore, në kundërshtim me çdo ligj dhe e çon atë në Këshillin e Ministrave. Aty sigurisht gardiani Edi Ramës, gardiani Këshillit Ministrave e lejon këtë procedurë. Vendon se në komision hetimor premtoi që do dërgonte gjithë materialet dhe relacionin mbi cilin është miratuar VKM-ja emblematike 907, ndërkohë që flasim asnjë dokument nuk është dorëzuar nga qeveria shqiptare. 17 procedura ndërministrore brenda 8 orëve të datës 16 dhjetor 2014 do të hynë në historinë e shtetit modern shqiptar. 17 procedura që sot kanë pashekurave një ministër qeverisë Rama, po që nuk është përgjegjësi i vetëm. Pyetja që shumë kush prej qytetarëve dhe deputetëve të interesuar për këtë çështje mund bëj është e thjeshtë: pse ka një nxitim? Pse ka shpejtësi? Për t'ju përgjigjur kësaj pyetje, unë besoj që duhet ndjeki milionat ashtu siç kemi bërë këto muaj e këto vite. Dhe si ka funksionuar kjo skem? Skema në fakt ka funksionuar me të ashtu quajturën metodë të tre kovave. Kompanitë koncesionare në mbështetje të plotë autoriteteve shtetërore kanë aplikuar një skem të ngjashme që kushdo që ka pak një uri minimale në ekonomi e kupton që funksionon pikërisht duke marrë hua nga një koncesion te koncesioni tjetër parat. Në mënyrën se si funksionojnë kovat dhe këtu në rastin e tre kovave të tre inceneratorve, skema ka qenë në zbatim të plot. Skema ka rezultuar e tillë: kompania Alptek Energy, e cila ka fituar kontratën koncesionare për ndërtimin e inceneratorit të Elbasanit, nuk ka pasur mundësi financiare për këtë projekt me një kosto 3 miliard lek të reja. Pasi ka marrë kontratën koncesionare, ka aplikuar për kredi financiare duke përdorur si kolateral pikërisht kontratën koncesionare, taksat e shqiptarve. Paratë marra me kredi, si dhe pagesat e kryera nga qeveria, janë përdorur nga kompania për të ndërtuar inceneratorin, ndërkohë që kontrata koncesionare parashikonte që do të ndërtohej nga kompania private. Një pjesë e parave të përfituara përmes kësaj skeme, kompania Alptek Energy i ka shpërndar për konsulencë tek dy kompani të tjera. Njëra zotrohet nga Stella Gugaldia dhe kompania tjetër zotrohet nga Klodian Zoto, një personazh që gjendet gjërsisht në të gjithë skemën e inceneratorëve. Pjesa tjetër e parave ka shkuar te kompania e tretë e Klodian Zotos, Integrated Technology Services. Sa kaq vjet re një diferencë e qartë mes vlerës së doganimeve për impiantin e inceneratorit, që kemi një kontratë që thon kushton 15 milion euro, dhe vlerës që është paguar në dogan 7 milion euro. Ku është shteti? Kush ka kontrolluar? Kush ka qenë ministri i financave përgjegjës për pagesat? Kush ka qenë ministri i financave përgjegjës për doganat e tatimet? Në Elbasan në fakt është ndërtuar i vetëm inceneratorin i mbetjeve, një impiant i cili aktualisht nuk funksionon. Autoritetet qeveritare rezulton se nuk kanë kryer inspektim mbi realizimin dhe cilësinë e punimeve. Rolin e supervizorit për punimin në impiantin e mbetjeve në Elbasan, ashtu si dhe për punimet e ngjashme në Fier dhe në Tiranë, e kanë kryer kompani të njëjtit rrjet biznesesh. Në dokumentat zyrtare rezulton se asnjë autoritet shtetëror asnjëherë nuk ka mbikëqyrur cilësinë e pajisjeve të përdorura për ndërtimin e impiantit dhe përputhshmërinë e tyre me standardet e nevojshme. A është ky grup i strukturuar kriminal? A kanë qenë gjithë pjesë e kësaj afere? E njëjtë skema në Fier, po këtu duplikohet me pasojë akoma dhe më të rënda për buxhetin e shtetit. Të njëjtët persona me të njëjtët kompani, pa përvojë dhe mbi të gjitha pa kapacitete financiare, me mbështetjen e pakursyer zyrtarëve të lartë qeveritar, marrin përsipër ndërtimin e vend depozitimi dhe incinerimit të mbetjeve urbane në Fier, me vlerë 3.7 miliard lekë të reja pa TVSH. Sërisht fituese kompania koncesionare Integrated Technology Waste Treatment Fier, e drejtuar në majorancë nga shtetasi Klodian Zoto, i cili përsëri merr një kredi financiare duke vendosur përsëri si kolateral kontratën koncesionare. Të dyja këto si prova janë depozituar në Komisionin Hetimor dhe do t'i vendosen organeve të akuzës në dispozicion. Sërish të njëjta skemë, kompania koncesionare që kishë marrë përsi për t'i kryen të vetë punimet me buxhetin e tyre, me investimet e tyre, nuk i kryen nga buxheti i kompanisë, po nga buxheti i shtetit, përdor shumat e parave që ka marrë si kredi, pagesat vjetore që merë, plus parat nga Elbasane, të cilët derdhen në Fier, zero lek nga buxheti investimit të kompanisë të inceneratorit të Fierit. Një lloj, një pjesë e parave që përfitohet nga buxheti i shtetit, e ndan po njësoj si në Elbasan, me po njësoj të tre kompanitë, Stella Gugaldia për konsulencën dhe auditin, Klodian Zoton për konsulencë, Klodian Zoton për zbatimin e punimeve. Ku ishte shteti?
ku ishte ministri i financave për të parë që auditimi i këtyre kompanive kryhet po nga e njëjta kompani që zotrohet nga ky rrjet personash, pse nuk funksionoi shteti për të monitoruar këto kontrata, për t'i zbatuar këto kontrata, për të vendosur penalitete për këto kontrata? Mëtej, në Fier, impianti incenerimit të mbetjeve që ishte parashikuar të përfundon të në tetor të 2019-ës, deri në mbylljen e punimeve të Komisionit Hetimor Parlamentar në mars të 2022-shit, nuk është në funksionim. Ka një vit e gjysë që thonë po kolaudohet, një proces që do 35 ditë ndodhë, ndërkohë që buxheti i shtetit ka kryer 95% pagesave. Nga bilancet e kompanisë të dorëzuara në qendrën kombëtare të biznesit, deklarohet që kanë marrë 20 milion euro para pagim nga buxheti i shtetit. Kush ministër financash mund të lejojë 20 milion euro para pagim pa kryer asnjë punë? Në Tiranë, skema ka një modifikim, megjithëse rezultati është i ngjashëm. Kontrata koncesionare parashikon të paguhet, jo drejt për drejt nga buxheti i ministrisë, po nëpërmjet transfertës së pakushtëzuar prej bashkive që i shkon Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjetikës. Këtu, përveç Tiranës, shtohet edhe Durrësi, shtohen edhe qytetet tjera, të gjitha në shkeljet kontratës. Kompania fituese e kontratës koncesionare Integrated Energy BV SPV, kompani e re e krijuar po me të njëjtët pronar, njësoj se si motrat e saj në Elbasan dhe Fier, rezulton që tjetë pa përvoj në fushën e mbetjeve dhe pa mundësi financiare. Ajo e përdor kontratën koncesionare si kolateral për të marrë kredim bank, të cilën e përdor që të filloj punimet. Megjithëse kompania nuk ka nisur punimet, kompania akoma nuk inceneron dhe sot e kësaj dite paguhet nga buxheti i shtetit për procesin e incenerimit. Kompania koncesionare Integrated BV e regjistruar në Amsterdam të Hollandës kishte përfaqësues në kohën e nënshkrimit të kontratës Klodian Zoton, i njëjti që shfaqet në Elbasan dhe në Fier. Tarifa 29 euro për ton, që përcaktohet në kontratë, por njëkohësisht për shërbimin e plot të depozitim dhe incenerimit të mbetjeve urbane, në fakt ka një vlerë reale prej 40 euro për ton, ashtu si gjen edhe kontroli i lartë i shtetit. Impianti incenerimit të mbetjeve në Tiranë nuk është ndërtuar, si që rezultoi gjatë punimeve të Komisionit Parlamentar dhe nga vizita që ne zhvilluam atje, kontrata është 36 muaj me vones, kosto që po i shkakton buxhetit të shtetit 10 milion euro ekstra, kush mban përgjegjësi për këtë? Kush duhet vendosë penalitete gjoba? Ku është kryetari bashkisë, ministri i financave, ministri i infrastrukturës dhe energjetikës që lidhi kontrata dhe ishte autoritet kontraktus për këtë kontratë? Sa kaq qeveria qendrore dhe ajo lokale në bashkinë e Tiranës kanë ndikuar që kompania që zotron inceneratorin e Tiranës të përfitojë njëkohësisht dhe të ardhurë ekstra në formën e monopoleve. Bashkia Tiranë ka detyruar të gjitha bizneset e ndërtimit që të nënshkruajnë një kontratë në zotrim me kompaninë në zotrim të inceneratorit të Tiranës. Të ardhurat që Integrated Energy BV përfiton nga monopoli i dherave legalizuar nga shteti kapin vlerën e 48 milion eurove, e vërtetuar kjo nga prova dhe sjell nga drejtoria e tatimeve në Tiranë, në komisionin hetimor, të cilat i kërkoj përsëri SPAK-u t'i administroj si prova për të ardhura shtesë që po gjeneron ky impiant sot në shkelje të ligjit. Një ardhur tjetër e përfituar nga kompania në pronësit inceneratorit të Tiranës është dhe ajo e bashkisë të Durrësit. Përmes veprimeve të akumit në ndrejtimin e Alçi Blakos, u vendos mbyllja e depozitimit të Porto Romanos pa u gjetur një zgjidhje alternative. Kështu bashkia Durrës nisi të negocionte një kontratë me inceneratorin e Tiranës, aqsa në fund, përmes një tendere publik me vlerë 10 milion euro, përsëri në formën e negocimit pa shpallje, përsëri thonë në kushtet e emergjencës, kur emergjencën e kishin shpallur një vit e gjysmë më parë dhe nuk morën asnjë mas për këtë emergjencë, i dorëzuan 10 milion euro shtesë kompanisë koncesionare. Këto të ardhura kompania koncesionare inceneratorit të Tiranës i shpërndan jo vetëm në tre kompani të ITS Zoto Consulting, por njëkohësisht edhe kompaninë e ITS e Stella Gugallia CE Auditing, por njëkohësisht dhe në një grup tjetër kompanish të cilat gjenerojnë fatura fiktive. Po ajo që është më e rëndësishmja, kompani të cilët transferojnë kapitalin jashtë, kompani që marrin parat e taksa paguzve shqiptar dhe i transferojnë ato jashtë. Ky proces nën kupton që një kompani të marrë shërbime nga kompania të saj, e saj që është Guack, e regjistruar në vendet njohura si parajsa fiskale. Kjo është zakonisht një mënyrë se si kompanit
që kanë bie në një vend, përdorin për të kryer transferimet kapitalit apo parave në kompanitë më ma jashtë vendit. Informacion në lidhje me këto lëvizje janë shumë të qarta të depozituara në Komisionin Hetimor nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe është akti i katërt që i kërkoj SPAK-ut të administroj si provë për lëvizjen e kapitalit jashtë e taksa paguzve, e parave taksa paguzve shqiptar jashtë. Në total, prej analizës së kryer, kompanit koncesionare kanë deklaruar të paktën 94 faturat të tila në librat e tyre me një vlerë totale për rreth 25 milion euro ose mesatarisht 260.000 euro për faturë, që çdo ditë largohet, vazhdon edhe largohet, dhe sot ndërkohë që po flasim, nga Shqipëria jashtë, në Hollandë është destinacioni kryesor. Pra tre kompani pa kapacitet financiar marrin në seri tre kontrata koncesionare duke aplikuar këtë skem, skemën e tre kovave, nëpërmjet të së cilës një pjesë e shumës financiare e marrë nga buxheti i shtetit për inceneratorin e Elbasanit, e kanë kaluar për ndërtuar atë të Tfierit, e kanë përdorur në Vim për atë të Tiranës duke i shtuar paratë e buxhetit të shtetit, po njëkohësisht edhe kredive bankare që kanë marrë. Kompanitë koncesionare kanë qarkulluar paratë e buxhetit të shtetit nga njëri projekt tek tjetri dhe siç rezultoi nga provat e mbledhura në Komisionin Hetimor, këto nuk gjenden në llogaritë bankare të kompanive, siç deklaroi administratori i aktual i kësaj kompanie, zoti Faraudin Arapi. Të paktën për koncesionet e impianteve të mbetjeve në Elbasan dhe në Tiranë, kompanitë kishin detyrimin që t'i kryenin Elbasan dhe në Fier, kompanitë kishin detyrimin që t'i kryenin nga buxhetet e tyre financiare. Ndërkohë, asnjë prej tre impianteve sot nuk është në punë, ashtu siç rezultoi edhe prej hetimeve të Komisionit Parlamentar. Në përmbledhje të kësaj pjese të raportit, kompanitë e inceneratorëve kanë përdorur shumë të fryra të kontratave për impiantin duke zhdoganuar një vlerë shumë herë më të vogël se ajo që kanë deklaruar në kontratë. E kanë kryer këtë akt në formën e koncesionit, në kontratën e koncesionit të Fierit dhe të Elbasanit. Ne kemi këtu provat, të cilat do t'i vendosen dispozicion SPAK-ut, kontratat të cilat kushtojnë 15 milion euro dhe 12 milion euro, pajisjet të cilat janë depozituar vetëm në vlerën e 7 milion euro dhe 4.5 milion euro. Kanë operuar përmes transferimit të kapitalit financiar të kompanive bija në kompanitë e tyre mëm. Vlera totale e këtyre transfertave nga të tre kompanitë është 24.3 milion euro, të cilat unë i kam këtu edhe kompanitë të cilët kanë përdorur këtë skem, që janë, konkretisht kompania ITS, kompania Zoto Consulting, kompania SE Consulting, të tretë zotruar po nga këto shtetas. Rruga e tretë ka qënë ajo e krijimit të kompanive fiktive, që kanë mashtruar me të vëshën, po më rëndësishmja është dhe rruga përmes të cilës kompanit që kanë qënë aksionere, apo të lidhura me inceneratorët, kanë marrë në punë kontraktor, dhe kjo është në vlerën e 38 milion eurove. I kërkoj SPAK-ut filloj hetimin e me një hershëm për këto kompani. Frogi 03, Leli 17, RSITNT, Amco & Co, Pupa Services, Frogi përsëri, Leli 17, SG Logistic, Gjevi Inert, Best Services, Pivot 04, Sili, Deto, Belart, Inert, RB, TGVP, JPE, kërkoj shumë djesë për fantazinë që kanë pasur Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri në emërimin e kompanive, po ky është fakti. Të gjitha këto janë kompani të cilët kanë xhiruar fatura fiktive. Çfarë ka ndodhur ndërkohë? Ndërkohë që ne po zhvillonim hetime në Komisionin Hetimor, njihem me një dokument të Prokurorisë të Tiranës. Çfarë thot dokumenti Prokurorisë të Tiranës? E firmosur këtu nga zonja Elizabeta Ymeraj, kryeprokurore e Tiranës, në Drejtorinë e Tatimeve nga 2016 deri në 2018, një grup prej këtyre kompanisë kanë qenë nën hetim për mashtrim financiar dhe për pastrim parash. Qeveria shqiptare e dinte që kjo po ndodhte. Qeveria shqiptare kishte njohuri që kjo po ndodhte. Qeveria shqiptare me dieni të plotë i la që këto kompani tek inceneratori i Elbasanit ta transferonin këtë skemë mashtrimi edhe në inceneratorin e Fierit, po njëkohësisht dhe në inceneratorin e Tiranës. Kush ka qenë ministri i financave? Kush ka hequr tre drejtorë tatimesh? Kush ka dhënë dorëheqjen? Drejtorë tatimesh kanë dhënë dorëheqjen për të mbyllur këtë aferë. Kjo ka shkuar në gjykat, një pjesë e këtyre kompanive është marrë vendimi për t'u pezulluar, qeveria shqiptare me dieni të plot është bërë pjesë e një skeme mashtrimi, pastrimi parash, që është akuza e tretë që ne kemi ngritur për grupin e strukturuar kriminal.
i kërkoj SPAK-ut edhe një herë elementi 5 për të administruar është hetimi në drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, hetimi prokurorisë Tiranës, vendimi gjykatës së Tiranës dhe pse janë lejuar këto kompani të vazhdojnë të marrin pagesa nga buxheti i shtetit, ndërkohë që kanë qenë në akuzën e pastrimit parave. Nga e gjithë kjo shumë totale që tre kompani të inceneratorëve, që të gjithë e keni dëgjuar ku kanë shkuar parat, me çfarë janë ndërtuar inceneratorët, si ka mundësi që inceneratorët janë atje, kemi vërtetuar se 80% e shumës paguar nga buxheti i shtetit ka shkuar në tre mënyra. Në një nga këto tre mënyra që unë përmenda sot, 20% e vlerës ka shkuar atje. 20% e çdo gjëje që kanë paguar shqiptarët dhe ky do jetë fundi i 430 milionë eurove. Kaç do shkojë deri në fund për blerë tenëqet e inceneratorëve. Me të drejtë, çdo qytetar shqiptar mund të pyesë, si ka mundësi që një biznesmen i panjohur me duar në xhepa si Mirel Mërtiri kthehet në milioner? Me të drejtë, një sipërmarrës i vogël i mesëm, që punon 12 orë në ditë në punën e tij e pyet veten, çfarë aftësish ka ky Klodian Zoto që ka marrë 36 milionë euro nga taksat e shqiptarëve? Çfarë ka ndodhur? Siç e përmenda më sipër, kjo është një skemë reale se si funksionon korrupsioni në këtë vend. Groposen miliona euro taksa shqiptarësh, më tej një pjesë e tyre incenerohen për të prodhuar edhe propagandën mediatike. E pikërisht këtu duhet të qëndrojmë. Arsyeja se pse shqiptarët dëgjuan dhe mësuan dhe ngulitën mendje 430 milionë euro nuk është se opozita është kaq e zonja në propagandë, se tishim zot, kaq të zotën propagandë, besoj do kishim dalë edhe në drejtime tjera me propagandë. Jo, unë besoj që arsyeja se shqiptarët mësuan sot për 430 milionë euro është se Komisioni Hetimor për Inceneratorët e çliroi dhe median shqiptare, e çliroi që të filloi të reflektonte se çfarë ndodh për inceneratorët. Janë paguar mbi 1 milion euro për reklamat medias, po ajo që është më e rëndësishme, janë paguar me aksione, janë paguar me aksione media të tjera, të cilat kanë heshtur dhe kanë mbyllur gojën. Po unë besoj që një merit vogël t'ja njohim Partisë Demokratike, që me gjithë sulmet mediatike, me çdo barrierë, me çdo kufizim, shqiptarët arritën të dëgjojnë me zërin e tyre, arritën të dëgjojnë me fjalët e tyre, arritën të dëgjojnë me pamje filmike, ashtu si ka qeftë e quaj edhe qeveria me zë dhe me figurë, në fakt, se çfarë ka ndodhur me 430 milion euro. E gjithë kjo skemë pas shtyu serinë e veprimeve të institucioneve lokale dhe qendrore për ta mbështetur këtë skemë. Ajo që konsiderohet si aferë masive financiare është realizuar me mbështetjen e zyrtarëve të lartë shtetëror dhe drejtuesve lokal. Partia Demokratike ka përgatitur në informacionet e saj, si pas dëshmive në komision, po dhe dokumentave të siguruara, një skem prej 50 individësh të përfshirë në këtë aferë kolosale. 50 individ të cilët, nga antarët e Komisionit të Koncesioneve, deri tek antarët e njësisë së zbatimit të projekteve, deri tek personat politik, kanë përgjegjësi të drejtë për drejtë, përgjegjësi të drejtë për drejtë për këtë aferë korruptive. Unë këtu do të përmend disa në rendin kronologjik personat politik për të treguar që konsistenca dhe qëndrueshmëria ka rëndësi politik. Qazim Sejdini, kryetari i Bashkisë Elbasanit, në kohën e procedurave për koncesionin dhe lëndfillin e inceneratorit Elbasanit, zoti Sejdini ka ndërmarr hapat administrativ për shpalljen e gjendjes emergjencës mjedisore në Elbasan, një gjendje emergjence e shpallur me një vendim nul që nuk ekziston. Komiteti ndërministror i menaxhimit integruar të mbetjeve është organ këshillimor dhe nuk ka fuqi vendimarrëse referuar ligjit për menaxhimin e mbetjeve urbane. Për këtë arsye, e gjithë procedura e inceneratorit Elbasanit është nul. Është një kontratë që nuk ekziston. Çdo zyrtar i përfshirë në këtë kontratë ka përgjegjësi ligjore përpara ligjit dhe është pjesë e grupit strukturuar kriminal. Lefter Koka, ministër i mjedisin periudhën 2013-2017, në kohën që janë nënshkruar kontratat e inceneratorëve të Elbasanit, Fierit, Tiranës, dokumentat e siguruara nga Komisioni Hetimor Parlamentar dhe deklarimet e dëshmitarve e cilësojnë atë personazh kyç në zhvillimin e procedurave në kundërshtim me ligjin për procedurat për dhënien me koncesion të tre impianteve, po njëkohësisht përfshirë dhe skemën e pastrimit parave. Arben Ahmetaj, i përmenda pozicionet e shumta, përgjegjësitë e tij mban si ministri i zhvillimit ekonomik dhe ministri i financave për zhvillimin e procedurave për dhënien me koncesion të Elbasan, Tiranë dhe Fier dhe për vendosjen e riskut financiar të jashtëzakonshëm në kontratën e inceneratorit të Tiranës. I ka hapur rrugën riskut më të madh financiar, një skeme pastrimi parash të jashtëzakonshme me inceneratorin e Tiranës dhe mban përgjegjësi jo vetëm morale, por ligjore
për riskun që ka vendosur buxhetin e shtetit. Zoti Ahmetaj, besoj do t'i sqaroj lidhjet e tij, njohjet e tij me këto shtetas edhe përpara organit të akuzës. Zoti Damian Gjiknuri, ministri i infrastrukturës në kohën e dhënjes së koncesioneve për ndërtimin e impianteve të përpunimit të mbetjeve në Elbasan, Fier dhe Tiranë. Zoti Gjiknuri ka mbështetur procedurat e palishme për ndërtimin e incineratorit të Elbasanit, po njëkohësisht është përgjegjës për mbikëqyrjen si autoritet kontraktor në situacionet e punimeve të kryera nga këto kompani, por njëkohësisht dhe dhënien e përfitimeve të këtyre kompanive të kontratave të tjera në fushën minerare në shfrytëzimin e lejeve minerare në qytetin e Elbasanit të paktën dy, po dhe kontratave të tjera, tendera të tjera personave të cilët nuk kanë absolutisht asnjë lidhje me këtë fushë. Zoti Angela Gaçi, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, ai ka një rol thelbësor në shkeljet e procedurave ligjore në rastin e miratimit të kontratës koncesionare për ndërtimin e landfillit në Elbasan. Ai është përgjegjës për tolerimin dhe futjen e një projekt vendimi për financimin e kontratës që ishte firmosur pas një procedure të pabazuar në ligj. Kontrata e Elbasanit është nul. Çdo person i përfshirë në vendimarrje për dhënien e kontratës së Elbasanit është pjesë e grupit strukturuar kriminal. Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, në cilësinë e kreut qeverisë, është përgjegjës i drejt për drejt për shkeljen e procedurave nga ana e vartësve të tij për procedurat e të tre inceneratorëve Elbasan, Fier, Tiranë dhe për mbrojtjen e paprecedent politike, mediatike, ligjore që i ka dhënë kësaj kontrate, duke sulmuar anët e muar këdo që fliste për të. Zoti Armando Subashi, kryetari bashkisë Fier, ka përgjegjësi për ndryshimin e vendit të ndërtimit të landfillit dhe inceneratorit në Fier, duke i shkaktuar një dëm të konsiderueshëm buxhetit të shtetit. Zoti Alqi Blako, sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mjedisë në kohën e dhënjes së procedurave për të tre inceneratorët, por njëkohësisht është përgjegjës edhe për mbylljen e Porto Romanos si drejtues i akumit dhe për përfitime financiare të drejtpërdrejta të tij ose të familjarëve të tij me kompanitë inceneratorëve. Zoti Erjon Veliaj, shmangu Këshillin Bashkiak dhe dha miratimin për koncesion për ndërtimin e impiantit për punimit të mbetjeve në Sharr, Tiranë, në tejkalim flagrant të kompetencave të tij. Zoti Veliaj vjen të paguaj faturën 40.1 euro për ton për shërbimin depozitimi incinerim të mbetjeve urbane të Tiranës, ndërkohë që procesi incinerimit nuk kryhet për mungesë të impiantit. Zoti Veliaj ka siguruar një monopol për kompaninë koncesionare nëpërmjet tarife të pamiratuar në Këshillin Bashkiak të Tiranës, në kundërshtim të plotë me ligjin për pushtetin vendor dhe ligjin për menaxhimin e financave vendore. Zonja Emiriana Sako, e vetmja që u largua nga komisioni hetimor me një arrogancë të jashtëzakonshme që nuk kam parë asnjë zyrtar publik në fakt të bëj. Përmes akteve të saj ka kryer një procedurë të dyshim të dhënjes me tender publik të formës negocim pa shpallje me vlerë fillestare të shpallur 2 milion që më pas u shndrua në një tender publik 10 milion euro. Ky tender publik u publikua në formatin e negocimit pa shpallje, duke favorizuar kompaninë e inceneratorit Tiranë në një prokurim publik në kundërshtim me ligjin e prokurimeve. Lista e zyrtarëve shtetëror që vlerëson përgjegjës për aferën financiare vijon njëkohësisht me 50 persona të tjerë që kanë poste dytësore ose janë pjesëmarrës në të gjitha komisionet e dhënjes me koncesion për ndërtimin e impianteve të përpunimit të mbetjeve në Elbasan, Fier dhe Tiranë. Dhe së fundmi kompanitë, për të kuptuar rrjetin e kompanive, cilët janë kompanitë e përfshira dhe çfarë ka ndodhur me kompanitë. Në Elbasan, Ministria e Mjedisit dhe Shoqëria Altek Energy lidhin një kontratë të formës ndërtim operim transferim me pothuajse 3 miliard lek pa TVSH. Procedura e ndjekur negocim pa shpallje afati 7 vjet. Zot Rusia ishte Stella Gugallia, e cila vetëm 2 muaj më parë hapjes kërkesës për këtë koncesion kishte hapur një kompani e cila nuk kishte asnjë eksperiencë në këtë fushë, me 4 faqe të hartuara nga kompania Integrated Technology Services në zotrim të Klodian Zotos merr këtë koncesion. Në kërkesën për shprehje interesi për koncesion, shoqëria me kapital themeltar vetëm 100 mijë lek angazhohet dhe merr përsipër një investim prej 3 miliard lekësh. Në datën 27/10/2014, shoqëria Altek Energy paraqet Ministrisë Mjedisit një studim nga zoti Ernesto Granelli, i cili shfaqet njëkohësisht edhe në inceneratorin e Fierit. Kompania që bën auditimin është kompania Consulting S.E. Partners, e cila zotërohet nga
zonja Stella Gugaldia, po njëkohësisht dhe nga zoti Erton Kaleshi. Zoti Kaleshi është larguar nga kompania në datën 30/2019 dhe mërohet këshilltar i Ministrit të Financave. Kompanitë Zoto Consulting dhe Integrated Technology Services janë kompani të cilat janë të gjitha në zotrim të këtij grupi individësh. Në FIAR ndodhe njëta skem, qeveria përsëri bëhet pjesë duke përfshirë edhe dhënjen e bonusit me një vendim të këshillit të ministrave, por në rastin e FIAR-it, kompania e Ernesto Granelit që merë koncesionin, i shet aksionet e saj të një kompani lokale, vetëm një javë mbas marrjes së koncesionit të kompania ndërtim Montim Patos. Në rastin e Tiranës, Ministria e Mjedisit njoftoi se Shoqëria Integrated Energy BV Meselin Holland ishte fituese e procedurës dhënje me koncesion e ndërtimit të landfillit, inceneratorit dhe rehabilitimit të vend depozitimeve në Tiranë me një kontratë 30 vjeçare kësaj radhe. Vlera e koncesionit ishte 128 milion euro pa TVSH. Në procedurat paraprake, para shpalljes së fitusit, shfaqen sërish të njëjtët emra të Elbasanit dhe të Fierit, pjesë e grupit strukturuar kriminal. Këshilli ministrave jep edhe një bonus për këtë shoqëri. Të njëjtët emra, të njëjtët individ, të njëjtët kompani. Pa rëndësi katja u them, pjesa tjetër është histori. Pjesa tjetër sot janë pagesat e buxhetit të shtetit. Të nderuar qytetar, unë më lejoni t'ju falenderoj përzemërsisht që keni ndjekur komisionin hetimor, pasi keni kuptuar se qëllimi vetëm këtij komisioni ka qenë zbardhja e kësaj afere kriminale dhe evidentimi i asaj që qeveria Rama bën çdo ditë me taksat tuaja. Ju falenderoj që ndonë se me orë të tëra keni dëgjuar, keni dërguar mesazhe mua e kolegëve të mi, e-maile, thirrje pa fund, qytetar që janë shpronësuar me pa të drejtë, qytetar që janë shkelur e drejta pronës, zyrtar shteti që janë detyruar të japin dorëheqjen, drejtor tatimesh që janë presionuar të mbyllin hetimet, drejtor komisionës të koncesioneve që kanë firmosur çtuna e diela nga shtëpitë e tyre. Besoj që na keni dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme. E vërteta nuk ka nevojë për ndonjë megafon të madh. E vërteta ndonjëherë nuk ka nevojë as për mikrofon të vogël, sado qoftë ajo, sado e brisht, sado e pafuqishme në dukje e shumë të gjithë artilerinë e propagandës. Madje është e fortë, edhe aq e fortë sa që dhe kolosin e oratorisë, e propagandës, e dizinformimit, e rrëzon aty në tokë, duke i treguar gjithve yllin e gënjeshtrës që shkëlqen në ballin e ti, si simbol i fundëm i asaj që është e vërtet. Tani në emrin tuaj e në emrin e gjithë qytetarve që kanë parë me sy aferën më korruptive, më kriminale, më të palishme në 30 vite, vjedhjen e 430 milion eurosh nga një grush njerëzish lidhur me pushtetin, unë i kërkoj organeve të drejtësisë të veprojnë. Grupi strukturuar kriminal nuk mund kishte qenë kaq i suksesshëm nëse në mesin e tyre nuk do ishin përfshirë nivelet më të larta të politikës dhe të shtetit, duke filluar nga Edi Rama, Arben Ametaj, Damian Gjiknuri, sekretarët e përgjithshëm Agaçi dhe Blako, kryebashkiakët Veliaj, Sejdini, Sako, Subashi, po njëkohësisht dhe një zinxhir i tërë zyrtarësh publik që me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë lejuar këtë vjedhje galopante të taksave të shqiptarëve. Nga sot SPAK do ketë në dorë raportin mbi 120 faqe që kanë përgatitur deputetët dhe ekspertët e Partisë Demokratike. 60 orë dëgjesa, proces verbale të gjithë dëshmive, prova të pakundërshtueshme funksionarëve publik dhe jo vetëm. 6 kallëzime individuale janë bërë me emrat e zyrtarëve të përfshirë. Një kallëzim i plot në ditët në vijim do të paraqitet nga Partia Demokratike duke e shoqëruar atë me të gjitha provat dhe faktet që ne kemi marrë në dispozicion, duke i kërkuar parlamentit që t'ja vendosim këto prova dhe fakte në dispozicion dhe SPAK-ut. Tani është koha juaj që t'jepni rezultatet për cilët shqiptarët, po kushdo pret që të shohë nga ju. Çështja e inceneratorëve nuk është një çështje jashtëzakonisht e vështirë. Por edhe në qoftë e tillë, fal këtij komisioni hetimor që Partia Demokratike ka drejtuar me seriozitetin maksimal, unë besoj që kjo çështje është thjeshtuar në sytë e shqiptarëve dhe është reduktuar në pak emra përgjegjës politik e disa të tjerë përgjegjës zyrtarisht si zyrtar që kanë dhënë këto procedura koncesionare. Shqiptarët sot e kanë të qartë. Sytë janë nga ju. Jeni ju tani që në sitën e provës, jo për t'i provuar opozitës drejtën, apo për t'i provuar majorancës gabimin. Nuk është kjo arsyeja për cilën SPAK-u ekziston. Duhet t'i tregoni shqiptarëve që të gjithë janë barabartë para ligjit, e mos të shndroheni si gardiani portës ligjit në tregimet e Kafkës. Ka ardhur koha që të tregoni se
se çfarë duhet të bëni. Shqiptarët po presin. Partia Demokratike po pret dhe nuk do të ndalet deri në fund për para kësaj afere dhe çdo afere tjetër. Faleminderit. Fjalën e kanë kryetaria e komisionit.